Asgjësohet Tritoli vendosur poshtë makinës së prefektit të Florës Besnik Dervishi në ambientet e jashtme të Këshillit të Ministrave. Ky shpërthim stimulues u krye nga snajper të Reneas me plumb pneumatik në një distancë prej rreth 100 metrash, duke demoluar dhe çaktivizuar lëndën plase të llojit C4 dhe aparatit telefonik të lidhur me të poshtë makinës së prefektit. Për këtë ngjarje tashmë ka nisur hetimet nga prokuroria për krime të rënda për veprën penale të akteve terroriste. Sipas grupit hetimor, Tritoli poshtë makinës së prefektit është zbuluar rastësisht. Mbrëmjen e së njëjtës Dervishi ka mbërritur në Tiranë dhe në mëngjesin e së premtes është afruar me makinën e tij personale Peugeot me targa TR50669 pranë kryeministrisë, pasi kishte lënë takim me një punonjës të Këshillit të Ministrave. Pas disa lëvizjeve në bulevard, Dervishi kërkoi ndihmën e të njohurit të tij me detyrë shefi antikorrupsionit në Kryeministri, Ergus Hoxha, për të parkuar makinën, pasi po vonohej për takimin. Hoxha, pasi ka marrë në dorëzim makinën, nuk ka arritur të gjejë parking dhe është drejtuar për në ambientet e parkingut të qeverisë, ku i është nënshtruar kontrollit fizik të mjetit nga efektiv të gardës. Me ndihmën e kësaj pajisje, efektivi i gardës ka pikasur pakun e mbështjellë me natriban, që më pas rezultoi se ishte lëndë plase e llojit Tritol C4, e lidhur me një aparat celular me kartë AMC-je dhe dy kapsola. Sapo është konstatuar pakuja, shoferi është drejtuar zyrës së kryeministrisë, duke njoftuar sallën operative të policisë dhe njësin anti-eksploziv të repartit Renea, ku është regjistruar ora 9:20 minuta. Është lëvizje shpejt, urgjent. Të gjithë asnjë këtu, gjithë. Policia e shtetit bllokoi lëvizjen e makinave në bulevard duke evakuar personelin e kryeministrisë dhe më pas ka nisur kontrollin e ambienteve të jashtme të ndërtesës me qen antieksploziv. Me të siguruar ambientet përreth njësia antieksplozive reparti të Renea, ka nisur çaktivizimin e Tritolit që u krye me sukses. Në vend ngjarje, ekspertët e policisë shkencore bën këqyrjen e mjetit, sasisë së Tritolit dhe telefonit që ishte lidhur me C4. Dhe më pas larguan mjetin nga vendi i ngjarjes. Të gjitha këto veprime të policisë janë ndjekur nga afër nga prokurorët e krimeve të rënda Ardian Nezha dhe Olsian Çela dhe drejtues të policisë, ndërsa në distancë veprimet janë ndjekur edhe nga vetë ministri i Brendshëm Samir Tahiri. Pas këqyrjes së vendit të ngjarjes në ambientet e prokurorisë për krime të rënda, është marrë në pyetje për mbi 4 orë prefekti i Vlorës Besnik Dervishi, i cili mësohet se ka dhënë shpjegime të holësishme për lëvizjet e tij, vend parkingun e makinës, si edhe konfliktet e mundshme me persona konkret. Në prokurori ka dhënë shpjegime edhe efektivi i gardës që ka konstatuar Tritolin dhe punonjësi i Këshillit të Ministrave që tentoi të parkonte makinën e prefektit. Ndërkohë, prokurorët kanë kërkuar nga kompania AMC të zbarë të gjitha hyrjet-daljet e thirrjeve telefonike të kartës që ishte instaluar në Tritolin C4, si dhe të dhënat e aparatit telefonik, nëse është përdorur nga ndonjë person tjetër. Ndërkaq zyra për mbrojtjen e dëshmitarëve ka marrë në mbrojtje tashmë prefektin Besnik Dervishi dhe familjen e tij.